Shiu, Edi Roms. Edhe ata lek aji na i bjerë neve 3.000 lek na i fot atje këtë zafër se na ka shtu pensionin. I bëjë thiri, gjumal që valiz. O të vi këtu, o të heki mandatin. Se ja dim shpejt, za ka morë ujtin zëler, ka shpu tuben, pa guroje, ka bo depën e ujtit, e ka që unë krabë, dajtë e kujdo, e më ferri, vadit atje, unë banonje zëlerit, me gjithë tavlezën, nuk kam pik ujti. Një, e treta, ata rajnë total me ne. Ko e mund atë ligja i që të pojtë ujtin, e tuben në zëler, të pojtë depën e ujtit, gjumal që valije, me kujtim që valijin në zëler, të qoj ujtë në ferri e ne i ka ka që, ku së unë banonje, me gjithë tavlezën, që i shef këto, këtë tavlezën janë rritë me mu, buke pa buke, më falë, gjithë tavlezën, ne nuk kemi ujtë banonë të zëllerit. Kush që dha drejtë me shqit ujtën tonë, me që më kamës, në dorës, në gjithë lalëzit, kush që dha drejtën? Ku e muajnë drejtën ta? Qënë përti? Kush që pëntori që dha votën? Na votën një dha ben malokër, a janë vëllisë për në animu, nuk e dhe më gjumën që vëllisë e i diromës më talë me bëllit. Sa 8.000 lekë që më ka thonë i diromë atje mu, grusë ati nuk e jekë flokët. Ju për thirët, gjishë popë qiptarë, ku të që jenë? Zoti bekoft, zoti një moft, zoti është për bleft, në animoni. Faleminderit. Shëndetje? Këto i hera, këto ka 30 vjet demokraci, këto asë dojë partija, asë demokratike, asë socialiste për këtëru s'ka për vetë. Ne jemi zonë shumë e rëndekme, që mas kemi rrugë, për 3 km gjithë rrugë, si është, a i ka bo rrugën e Qekeza, ne ka janë vilija, kurse për rrugën tonë të spërët fare. Edhe ujë të rëvdojët komplet, hajtë ku bjesh i shiu, vetëm me ujë në shiu të jemi. Se ka të rëvdojët e ju, nuk e dim. Ne i bëjmë kërkret deputetit, dvjerit të nga seroj këtu, se votën për në një kemi rëvdojët. Se ka lejse ku që mesajë më telefonë për pollë votës, ojë. Mjep një votë mu, si do një majkosë, dhe. Për ne, i lutëm, i bëjt thejrja. Për e dëramës, kujtë do qasë, dvjeri edhe, e rjelë vërija, dvjeri i këto. Si në shobi halë në poplët, neve. Si jemi, nuk jemi fmi, rruga, grapa, grapa rruga. Kemi frikë me qukën me në shkollë, rruga plonë të gjithë. Plonë të gjithë, kje frejmë me kalu rrugë, dashë dimë i dashë vërës. Për nej deputeri jonë të vjeri këto. Me gjithë, për janë velinë. Edhe votët e u kemi dhonë, si kur vje ku e votët, të vjerë të luësër. A ma se ne e votët, si do një mëjmë juve. Për ne e spërshën farë ata. Rruga. Pësati prisë. Prisë ka vogërë. Jeni të rizikuar nga gurorët? Jemi. Jemi të rizikuar. Bojë plasëja e ne, që i fosën dinamitën me kujnëtalë. Sa gurorë ndodhën? Njërë e 4-5... Njëmë. Gurorë 7, sa njëmë. Ka banesa afer? Ka banesa. Banesa bëjmë plasëja të tërë. Rëzik edhe këtu më zahërë e bje plasik ka të nditje marë. Pra keni pasu probleme në banesa tuaja për shkak të gurorë? Po, në plasin. Banesat. Në pas. Po, të jenë. Mund të afroni këtu. Ju falendorim jenë që në keni një të pranë. Edhe unë të dosen vetë... Si do këtë moral, erën votë dhe i vitë, erën votë atjera. Si do këtë moral dhe të vjejit kërkuje votën këtu, kur nuk e ka qa kokën për ne fare. Asë nuk begenis, shofë dhe me da që i mesajë apë i profesus. Ne kemi koqë e kërkuje, kisha e të ka e këmë ditë që është truka 3 vjetë kërru, turbi botës. Coj të poteti që turbi botës, se qarë gjikona i se ku, co është bon, është bon shejki i fshatë. Edhe për ne këtu nuk pyte dhe ka i ka ane i bizneset. Shqo që ne imi mëzorë për këtu, ne po hamë vetëm sjufër e plunit rrugës, ne po hamë elmin e dinamitit e gurorëve, nëse shtetje e shefta syqë me të gurorëve letë përnen me makineri, dinamitin, se ne s'pona bëndë, asë bëndë,
nuk po bota asmi. Dal për shef këtu. E bëhe hera i gjasht që i dalim edhe s'pona bje kush një loj përgjigje. Së tim që me do thonë, të që kodion, të që do të bëjmë i maksimum tjetër, të takojmë i njërë kryeministin, do për në jetë nuk i ditë gjithaj. Ju sot keni blokuar rrugën, si do vazhdoj protesta? Do vazhdojmë të takojmë kretajnë e bashkisë, do vazhdojmë të takojmë kryeministin, do të shkojmë dhe e kur gjemi mundësi tjetër. Edhe ke kryeministin, do shkojmë të rrim këzyrë atë, dhe e kur në hapi ditë derën. Që ne jemi në zërë, për të gjitha, nuk jena kundra nërtimi shkojmë. Po gërëm dinamiti, helmi mytë fmit, helmi mytë bujësin, helmi mytë gjithë shkojmë. A nuk është helm, do më thënë, 2 tonë dinamit të shpërthej në ajer? A nuk është dëmë që 30 sami në rënjë ollin, rëzgurohet edhe aty të shpërthej dinamit? Shri, të që minisë bëjësis dhe minisë sësis, që më për njëzit, nuk e di se sa e asyshme, se si e shofi këtë punë ato. Ato e di. Sa të zesë blokimi rrugës? Për të? Sa të zesë blokimi rrugës? Të shikëte në gëmë dorën dhe do të diskutojmë bashkarisht. Nuk dim që me thonë. Por i diçka do e bëjmë. Ne nuk dorim heshtje. Kemi 25 vjetë që dorim her me lumin të që na jenë shpif malë të tje. Ja 5 jenë dhe i sot jenë e 3-4 projekt me ardhë atje. Ne të higim. Këtu përdoret një politik me këtë vend me shpopullu. Kush ka përfitu shpije nga tërmeti, jo kanë bo falimnegjë, jo kanë bo, jo kanë bo të shpija këtu, nuk jo kanë bo atje, ka e jo kanë bo mi ligat këtu, edhe lekë që ka dhonë ati zoti Toks, që ka dhonë që e djerë janë velijat punë, së shmi në rëso kjo punë mu, për nuk e ka dhonë, edhe për mi largu njëzit nga fshati. Pu për përdore politika mi largu këto njërë, arsye sepse nuk e di. Pak ditë me palë keni kryer një takim edhe me kryetarin e njësisë administrative Zamherë, çfarë ju ka thënë, keni marrë ndonjë përgjigje? Ai thotë, shpirt me ju, ju për ka, vazhdojnë punën, unë fosht nuk kam. Unë do punoj, thot, anë nga shteti, do takojere në velin, do bëjt diçka. Do të mundohem, do bëjt diçka, lafe pa vlerë, lafe pa interesi, nuk në angro fare në eve kje punë. Nuk e di, vetëm nge njështra. Nuk dim që e mjë thonë. Shteti gjithë e. U boka 7 rallë të i nga dalë më për të jesë, ma la asë të gjonë. As do pëtet, as i gjo nuk arë. Ku di në dhe se na, se qa do bëjmë se di. Rruga për i betë, i dy dit para se kara shiju, të tunet me befë se mësë qiklonë e bënë për i betë. Rruga shifet betë që është, i gjo në dëshë zezavatë, në dëshë përnime, të nuk arë. A bo këtë betanë. Po ujë vazhdojnë t'jo vijë turbo? Ujë turbo. Se ku është ajo, atë e zdim gjo, atë ujë është shumë i turbo. Banori cilët fësat jenë jo? Ujë jenë banori fësatë herë. Jam këmëshim me 3 levatri që atë përbalëm. Me gurorët? Me gurorët. Keni probleme nga shpërthimet në banese? Probleme kam se dyrë atë, sas unë nuk di me që mund. Unë jam ashtë më rëzik, i bëjthiri shtetit, bje specialista të vrej venin, se e kam 83 metrë lërgë glavëtrishet. Banesi është 83 metrë lërgë grorës? Po, 83 metrë. I bëjthiri shtetit, vita shafi, se për zotin nuk kam kushkoj. Ma lërgë se më shpite e me s'kam kushkoj. Me qëllu në del në i gjojë më dhe se ku ka dalë dhe më bërëzoni, unë përdo të në shpijin të eme, unë du të mbrej. Nuk kom kushkuj, ma lekësi më shpijin të eme, së kom kushkuj. Shko thu, që i thu prenajt, më thatë, nuk keqë mba. Prenajt gërorës? Po, nuk keqë mba, se unë vetë më zotin kom frikë, e njëri më bërë së kom frikë. Unë për i thamë sot të utë... Gërorët ka një prenajt, prenajt ndryshëm? Ka një ndjese prenajt, pa ma ta që kom ma shumë, ka 5 vjetë, se kom ma shumë. Unë për i bëjthiri shirë sot, ati prenari, të i sakë zotin ke frikë, po të ka shpif i bashkim lami, se ke lëk 83 metra lëk i shpi, do të kesh problem me mu. Ju falim dërej shumë, i një shumë për njërë. Në një banori fësatë?
Shaku preske vogu. Nga preske vogu. Po, po. Rruga është shumë skandal. Rrugë më të keqë që unë s'këm pa në jere. Shqipërinë s'ka rrugë më të keqë se kjo rrugë. Në rrugëm rrugën edhe ujtën. Të dy gjona. Gjona më të... Në marrë një përgjigje nga autoritetet? Jo, asë një përgjigje, fare. Zve asë. Asë njësisë bashkake nuk vinë, asë... Asë deputeti më... Deputeti vjetë tinë, zhikë... Nuk të ko banorë që jenë të protestë. Blokimi rrugës do t'jetë pa afat nga? Nuk bëhet fjallë. Blokimi rrugës t'jetë pa afat. Për kamionat të mëdhej. Se kamionat kanë bërë rrugën skandal. Ne që kërë rrugë duhet duhet shtrojët, nuk di se 3 km gjusë është, se në nëjë rrugë modha, rrugë e gjatë, 3 km gjusë rrugë është. Se që sepse nuk e bëjë nuk e di. Ka në interesë, nuk ka mundësi. Ashtë venë shumë jafë me Tiranë. Shumë jafë. Të përshë dhe zonë turistike, pasi është rruga që përshkon bovillë. Po, që shkon bovillë, nuk bëhet fjallë. Kalen turista në këtë rrugë? Kalen me kalen, kalen për di shumë kalen. Se që kohën njëri, farët. Unë nuk e di. Po duen me në përzonë nga venë, se s'ka mundësi. Nuk ka mundësi kanë. Por ju shqetësues të është edhe dërgimi i fëmijëve në shkollë? Po, fëmijët nuk bëhet fjallë. Shkojnë, që me gjenë të plastiku, më fugonë. Shive të rruga vetë një? Paguane transport? Jo, transport s'paguin se paguve e shtetit. Kanë fugonë, po rruga keqë e farë, pëllu unë balë, ndimë. Sa të bëjë shikë, të skalohet farë. Bëhet balë. Nuk e di, unë nuk e më gjenë dhëtë. Sa keqë është tu? Shumë keqë, ju e keni pa vetë, një shqipë një vetë rrugën. Shqipë në Sipër ma keqë, ma shumë ma keqë rrugëa. Po më ujnë e pishën si atë banë, e këtë rrugën të ble? Me ble, ujtë pishë me ble, a i së përdojrë të farë, a i sa të bjeri shi... Ju keni po vilën ka qafrë dhe ble në ujnë? Po, po spjetë, e spjetë farë, a i së përdojrë të përgjohë, a i e turbët. Ma shumë turbët. Ma shumë ujtë shumë i keqë, nuk përdojrë. Po me ujnë, prej sa vitesh është? Ujtë u bëja 5 vjetë po. Asë atë nuk kanë marrë asë një masë? Asë një masë nuk kanë marrë ujtë, farët, kalen 3 tubo këtu. Këtu ku jemi ne, 3 tubo kalen. Që i gënë. Ashtë shumë vështirë. Jeta shumë vështirë më këtë rrugë. Shumë e keqë. Që thire i bënë autoritetëve? Që thire të... Të vinë të shovin, të rrugën rrugën. Nuk bëhet fjallë, kërë rrugë dhe të bëhet se zbo. Se në eskem për të përndalu për të esë në farat. Nuk bëhet fjallë. Pa është rruga e rruga dhe ujti. Po ujti... Edhe mund të bëndërë dhe ujti. Rruga e është më shumë problem. Keni pasur kërcënime në lidhje me për... Unë jo, të tjerë thonë po, unë s'kom pasë. Kom dalë, s'kom mërë... Sëmë dalë lutë dalëmën, këmë dalë sa jeshtë. Pasi shumë persona edhe janë drëmbur, për shkak të se mësë i që ndimën ekonomike... Se di, pa, ata nuk e di, ne jemi më shumë banorë, për nuk vinë, janë në punë, asho. Ju keni tashme 20 vite që e konfonu dhe janë kohë një për rrugë. A keni shpes të kjo qeveri autoritetit të marrë zhjitë? Unë jo, unë s'kom shpes farët. Unë nuk e besoj. Nuk e besoj se unë them kanë interes e në shpopullu, se kanë ikë gjysma, kanë ikë edhe më shumë se gjysma. Dë fshatër për shumë herë dhe prinsë ka janë... Në lërgu banorë nga fshatër? Në lërgu shumë i lërgu, shumë. Ne që kemi gëtë, ca që kemi rezistu që shumë e zorë, s'kemi qefë të vizë, unë vëllë s'kam qefë të vizë. Edhe kanë ikë banorë, kanë ikë shumë banorë. Herë e përshatis ka të farët. 5 shpi mund të këtë shu, edhe prisë ka shu. Ka qenë 5 shpi, asë 5 shpi nuk janë, e ka likë. Tërmeti boni punë e vetë, i morën qënë poshtu, nuk ka boni të në vendë. Së patë në qefë një gjithë. E bonë. Përmëderi. Tati. Zëtëri do ftisin? Përshnete. Përshnete. Po, nuk në vinë mëra pa këto këte? Ska përpër. Banorë, cilit pështat jeni? I Zalherit këto. 100 metra mos i për kam shpi. Me thonë dredhen, gjatë këti rrugëtimi, bëmë edhe i test. Se sa në do kjo njësia njën këtu. Sa në përpajson kjo njësia njën këtu. Nuk rezultoj kështu. Në çdo fushat që është bo këtu, elektorale, shok mas shoku, mik mas miku, direkt apo indirekt, njemi njoftu e di veti mo, për njonin krabë o për tjetërin. E di veti mo,
Por, ç'kemë, po, e vdekme. Për votat? Po, pa tjetër, po, shada elektorale votat ka, se s'ka... Por, dhe kam pas të sigur që po, se ne, pak të ne Tironcët po tham, po, shtrem, shtrem, po vdesim po. Rezultoi krejt të kundër ta. Nuk kemi hallin çfarë bëjnë ato. Kemi hallin pse s'paraqiten këtu, me diskutu këtë hallin ton, ure, tek e fundit, ure të në thonë, t'i rinë me derni dhe ato, që kjo nuk bëhet re, por në alejnë as mish, as peshk. Për te jemi shumë t'indinjum. Ne protestën, rrugës dhe ka jam pëndëruar i ta. Pa, bla, vështë dhe... Kujtova se qkejlo tu? Të janë banor të shatit me këto që përkallon? To janë makina policisë shtetit. Jo. Kanë që këgurorja? Jo, faret, vetëm kanë net në distancë, e kanë surveju, e kanë ndjek çështjen, por dhe ne s'kemi pas incidente. Nuk duhet ta bllokoni rrugën. Kemi bo leje, kemi marr lejen, nuk kemi dalë kështu se jemi të malit, ne jemi fshat, ne jemi qytetarë të kësaj republike. Pra, edhe ato, ne s'kemi bo gjestë të tila, po dhe ato s'kanë ndërhy pa vend, në fakt. Kjo policia shtetit, ne këtu kërkojmë nim, ke këto, kur kemi, nëse, do kemi në i rast. Do i thosha politikës aktuale këtu që njëherësh jabon si ajo nusje që shkoj për i natë vjerës, shkoj me mulli gjiun. Po nëse mulli gjiu është i pashen, ne këthemi prapë kjo vjerë e keshë dhe rrimë me vjerë në keshë. Se i herë hëngëm. Pra premtime elektorale ka pasur shumë për para... Nga motën ndryshmet, ne nuk kina halë asë i gjonë, të ngrijet një ekipë, ekspert, se shteti kam jashtë ekspert. Të studioj, qoftë turblimin e ujtit, qoftë këte shqetsimin e këti zotërisë, që është shumë i drejtë këti bashkimit, këti fshatarit tonë, të ngrit një ekip ekspert, është të vlerësojnë, qoftë ujti nga vjenë turblira, qoftë ne problemin themelore kemi ke rruga, këtu, atë ditë që do vinë dhe deputeti, këtu që ne s'kemi dita se jo kemi qenë në hipnozë, kemi qenë, hipnotizumë. 3-4 vete kanë morë veshë deputeti këtu. Qa ka thë deputeti? Deputeti qa ka thonë, kanë shu i bombë, ta mënë si ato vezë që nuk qelin, që janë, në i thomë, Luka, nga ato që nuk qelin, qelbën faret. Unë e kam ditë, ka tre vjetë që është tru kjo rrugë. Kjo është skandal, në faktë, se unë jam i qytetari thjeshtë i këti veni, hap Google-in dhe shofë sa herë kam jelë tokën, kur e ka mjellë, si ishte djerë, shof shpinë, shof rrugën, a i se pas ka pa, këte të ashtë, kujtion, thonë, shtë pak sa ofendu, se po, me gjitha dhe, e ka ndorë, ndoshtë a i është në prag pensioni dhe nuk ka mend me kërku një mandat tjetër, lumin e ka kalu, neve në angeli kali, a i kali i shtypur, se s'po e përdorë kështë, është pak banale. 3-4 banorë që e kanë takuar, kanë qenë banorë të cilët dalin në protestë? Po këtu mërë pjestarë tonë se nuk e rrë nga kamza. Këtu pjestarë të i veni që për zotin me nërshmëri nuk e di kush ka qenë. Vetëm se thonë që kanë qenë 4-5 vetë aty, kur kanë qukë të shashkën. A i ka thonë, unë e kam di që ka 3-4 vjetë, apo ku da di unë si, është trukë e rrugë. Kjo është pak sa ofendu, se po mi dhe dhe, a i është e thashe dhe i. Po me qëfar ka thonë? Pra, po kjo është loja, do me thonë, kjo është ofendimi. Kjo është ofendimi që i kalëshuaj për këtë popull këtu, që ne, kur ka kërku mandatin, po ju them, po ju betohem, në Zot, edhe në gjithë shkatë shtrejnë që kam, unë kam nejtë 4-5 ditë. Suar bashkërisht mëtej klimën e biznesit. Besoj që ju të gjithë keni parë që për para pak ditësh, Shqipëria mori një vlerësim të ri të perspektivës nga ana e agjensisë për sigjodës dhe Standard & Poor's që bën vlerësimin e gjitha vëndëve dhe përcakton nivelin e tyre në aspektin e curis edhe të perspektivës ekonomike
Dhe për herë të parë ne kemi kaluar nga perspektive që ndryshme në perspektive pozitive. Dhe ky është një sinjal shumë kuptim plot, shumë dhe me thënës për çfarë kemi bërë deri më sot, edhe shumë inkurajues për çfarë mund të bëjmë tutje.